Fenomeni i punës së fëmijëve vazhdon të jetë një shqetësim madhor për Shqipërinë. Përmirësimet ligjore, ngritja e mekanizmave të ndryshme në mbrojtje të fëmijëve, nuk kanë rezultuar efektive për të parandaluar punësimin e fëmijëve. Koalicioni PKTF ngret zërin mbi fenomenin e punës së detyruar të fëmijëve, në mënyrë që të flitet dhe ndërmerren veprime konkrete për të luftuar këtë fenomen që ka cënuar shëndetin e fëmijëve, sigurinë dhe mirëqenien e tyre. Koalicioni në fakt e ngret zërin për fenomenin dhe për faktin sepse është bërë vite që çështja ngrihet strukturat qendrore të qeverisë shqiptare, por ngrihet qoftë në mekanizma ndërkombëtar, qoftë në Parlamentin Evropian, në Komisionin Evropian në Shqipëri, në Komitetin e Gjenevës për mbrojtjen për Konventën e drejtave të fëmijëve. Përsëri nuk kanë ndërmarrë hapat e duhur dhe nuk ka rezultuar në uljen apo shfrytëzimin e fëmijëve për punë. Kodi i punës së Republikës së Shqipërisë, Ligji për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve dhe konventat e ndryshme ndërkombëtare të ratifikuara ndalojnë punën e detyruar të fëmijëve. Puna e fëmijëve është një problem në Shqipëri, është një problem sepse rrugës për në punë ti kur vjen në punë ti e shef në rrugë. E shef fëmijën duke lypur, duke larë makinat. E shikon duke shitur paketa, duke shitur bajame, duke shitur produkte buqësore, tani në çdo bulevard, në çdo trotuar të Tiranës. E shikon në mbrëmje kur del nga shtëpia që përsëri janë fëmijët në rrugë. E shikon kur udhëton nga një qytet në tjetër, fëmijët janë anës rrugës duke shitur, qoftë në sezonin shkollor, qoftë pas sezonit shkollor. E shikon në burqisë. Fëmijët punojnë në krom si gjithë të rriturit, punojnë me prindrit e tyre, me të afërmit e tyre. E shikon ku shkon pi kafe, kamarieri është 9-16 vjeç, ku ligjet janë të qarta në Shqipëri, po përsëri fëmijët punojnë. E shikon në peshkim. Punë të tjera janë punët e detyrueshme që mund bëhen nga pjesëtarët e familjes, si përkujdesja për fëmijët, për motrat ose vëllezrin, ose larja e ende punëve të shtëpisë. Problem tjetër është edhe mbledhja e materialeve të ndryshme në për kazanat e vlerave ose mbledhja e kromit në për minerat e vulqizës e cila rezikon në jetën e këtyre fëmijëve dhe nuk është as pak e këshillueshme për të kryer kjo punë nga moshat vogla që janë fëmijët. Përveç se rezikojnë në jetën e tyre dhe prekin shëndetin e fëmijëve, ato i harxhojnë fëmijëve fëmijërinë, nuk i lënë të jetojnë pjesën më të bukur të jetës së tyre dhe i bëjnë ata të rriten para kohë. 54.000 fëmijë në Shqipëri punojnë. 57% e tyre janë të punësuar në punë shumë të rrezikshme. 28.5% e tyre janë fëmijë të moshës 5 deri në 13 vjeç. Ne kemi mungesë, le të themi, në njerëz të kualifikuar, të cilët mund të kontribuojnë në mirëritjen normale të një fëmije. Ne si shtet kemi nivel të ulët jetese për një numër të konsiderueshëm individësh. Varfëria në shumë familje është duke i kapur këta fëmijë aq fort sa edhe prindrit ndihen të detyruar që të shfrytëzojnë për punë fëmijët. Dhe ne të gjithë jemi dakord që është faktori ekonomik, por mendoj që ka edhe një faktor tjetër që është faktori i mentalitetit. Mendoj që prindrit apo të rriturit kujdestarët e fëmijëve nuk janë të ndërgjeshëm për nivelin e risqeve, për nivelin e pasojave që puna e fëmijëve ka tek fëmijët e tyre. Po të ishin të ndërgjeshëm edhe të mendonin ndryshe për çfarë pasojash sjell tek fëmijët puna e fëmijëve, puna në formave më të ndryshme, nuk mendoj se situata do të ishte kaq e agravuar sa është sot. Disa nga kategoritë e rëndësishme të fëmijëve të cilët shfrytëzohen për punë janë fëmijët të cilët vijnë nga familje në varfëri ekstreme, vuajnë për jashtimin social, janë fëmijë që vijnë nga komuniteti rom apo egjiptian, janë fëmijë që vijnë nga pak kujdes prindëror, gjithashtu që vuajnë për shkak të familjeve disfunksionale, divorceve apo abuzimit me substanca të ndryshme alkolike apo e tjerë. Sistemi mbrojtjes së fëmijëve në Shqipëri është i fragmentuar. Mungon bashkëpunimi institucional në nivel qendror dhe vendor. Gjithashtu mekanizmi monitorimit të zbatimit të ligjeve nuk është efikas. Njësitë e mbrojtjes së fëmijëve nuk janë ngritur në të gjitha komunat dhe bashkitë, dhe ka raste kur ato nuk janë funksionale, me kapacitetet e duhura njerëzore e financiare. Mund të adresojmë vetëm ke shoqëria civile që ka ekspertë, ka kështu, por në shtet nuk gjen derën ku ta. Edhe qoftë gjen ato dera nuk të hapet. Është shumë e vështirë
ndërhyrja sistemike, përzgjidhje sistemike të fenomenit. Shikohet e fragmentarizuar, shikohet si përgjegjësi e vetëm një institucioni apo tjetri, ose ka njëkohësisht një sër ndërhyrjesh për ta trajtuar si fenomen, për ta trajtuar si çështje dhe jo domosdoshmërisht të ndërhyrja janë të koordinuar. Çfarë dua të them me këtë? Ke Ministrinë e Edukimit e cila po tenton të ndihmojë me reduktimin e fëmijëve për shkak që punojnë duke dhënë libra falas për fëmijët në shkollë. Mund të kemi Ministrinë e Punës e cila po përpiqet të japi paketën ushqimor apo ndihmën ekonomike për familjen që nxjerr fëmijën të punojë, Ministrinë e Brendshme që përpiqet të identifikojë referoj, por nuk ka një koordinim të ndërhyrjes mes të tre ministrive për të thënë që ky është plani jon dhe kështu është se si ne do ta reduktojmë punën e fëmijëve në Shqipëri. Koalicioni BKTF kërkon vëmendjen maksimale të autoriteteve në nivel qendror dhe lokal në zbatimin e legjislacionit aktual që ndëshkon fenomenin e shfrytëzimit për punë të fëmijëve. Ratifikimin e nenit të konventës të ILO në lidhje me punëtorët në familje. BKTF kërkon të ndërmerren masa urgjente për monitorimin e punës së fëmijëve, shmangjen e rasteve abuzive, hartimin e programeve dhe politikave që parandalojnë fenomenin të shoqëruar me buxhete. Ofrimin e shërbimeve efikase sociale dhe edukative për të gjithë fëmijët dhe familjet të ndikuara nga shfrytëzimi për punë.